Edisonat, përshëndes, në trego diçka më tepër, si paraqitet situata aktualisht në këto momente që flasim? Ju përshëndes, siç mund ta ndiqni edhe përmes pamjeve live, edhe Elbasani tashmë është përfshirë nga rreshje intensive të shiut, të cilat gjatë natës, sipas matjeve të bëra nga institucionet përgjegjëse, rezulton se ka rënë rreth 50 mm shi. Janë shkaktuar në fakt edhe disa problematika, kryesisht në rrugët nacionale që kalojnë në qarkun e Elbasanit, ku situata më problematike është shfaqur me rrëshqitjen e gurve dhe rënjen e inerteve, kryesisht në disa akse si aksi nacional Elbasan-Qaftan, në aksin Gramshë-Moglic, në aksin Elbasan-Gjinar, gjithashtu në aksin Librazh-Stëblev gjatë natës ka pasur rrëshqitje dherash dhe po ashtu gurësh. Informohemi në fakt se situata është duke u përmirësuar për shkak se firmat kontraktuese të mirëmbajtjes së rrugëve kanë qenë në punë që mbrëmjen e kaluar dhe aktualisht në qarkun e Elbasanit nuk ka akse të bllokuara dhe vijon normalisht qarkullimi i automjeteve. Ujë në rrugë në fakt ka pasur në bashkinë e Librazhdit edhe të Cerrikut, për shkak se ka pasur bllokime të kanaleve kulluese, uji ka dalë në rrugë dhe ka vështirësuar lëvizjen e automjeteve në të paktën këto dy bashki të qarkut të Elbasanit. Gjithashtu, sa i takon lumit Shkumbin që kalon përgjatë Elbasanit, nuk ka pasur problematika, pasi e mbetet niveli ende në shifrat normale dhe deri më tani nuk paraqet rrezik për dalje nga shtrati. Probleme të shumta duket se ka pasur gjatë natës për shkak të erërave të forta në disa nga bashkitë e qarkut të Elbasanit me energjinë elektrike, ku aktualisht kanë mbetur pa energji elektrike disa fshatra të bashkisë së Peqinit dhe gjithashtu dy fshatra të paktën në njësitë administrative Mollas dhe Shalës që i takojnë bashkisë së Cerrikut. Probleme me energjinë elektrike ka aktualisht në fshatin Labinot Mal të bashkisë së Elbasanit dhe në fshatin Funar. Gjithashtu në bashkinë e Librazhdit ka problematika me shkëputjen e energjisë elektrike në fshatin Orenj dhe Stëblev. Gjithashtu bashkia e Gramshit për shkak të rreshjeve të dëndura të shiut dhe erërave të forta ka shkëputje të energjisë elektrike në njësinë administrative Poroçan. Aktualisht të gjithë agjentët e OSHS, përfshirë ata të mirëmbajtjes së rrugëve dhe firmat kontraktuese në qarkun e Elbasanit, janë në terren për mbarvajtjen dhe sigurinë rrugore. Cilat janë masat që janë marrë si pasojë e kësaj situate problematike në qarkun e Elbasanit? Ka forca të shtuara të policisë? Të paktën akset nacionale që kalojnë në qarkun e Elbasanit, siç është aksi Elbasan-Qaftan, i cili është edhe më i frekuentuar, sidomos gjatë fundjavës, janë marrë masat që të ketë patrulla të policisë rrugore shtesë për të udhëzuar drejtuesit e automjeteve që të tregohen të kujdesshëm dhe të vëmendshëm, pasi për shkak të terrenit malor që kalon ky aks ka vazhdimisht edhe rrëshqitje të gurve. Ndaj edhe janë marrë masat që ditën e sotme dhe pritet që edhe gjatë ditës së nesërme të ketë efektiv të forcave të policisë të cilët të sigurojnë mbarvajtjen e trafikut i cili është i rënduar sidomos gjatë ditës së sotme, por gjithashtu edhe për të këshilluar drejtuesit e automjeteve që ku duhet të tregohen të kujdesshëm dhe të shmangin lëvizjet gjatë ditës së sotme, të paktën ku pritet që rreshjet të jenë intensive edhe në orët në vijim. Edisona Skënderi, faleminderit për raportimin tënd.